që shini këtu, unë jam e Kristina Anxharë, në zhvajsa kampione në qitje në Shqipëri. Kristina, përshëndetje. Përshëndetje. Urime një herë për këtë çmim që ke fituar. Shumë faleminderit. Tani sim një herë mbar me këmbë të mbar. Si ke nisur ti të merresh me qitje? Se duke qenë se je vajzë, besoj se këtu nuk është shumë i përhapur ky sport për vajza, është disi më maskullor. Rastësisht në fakt, me një shok më ka sjellë, kam provuar, më ka pëlqyer. Po pastaj zbulova që e kam patur edhe në familje, ka qenë mami shumë e mirë. Në qitje më ka thënë, kështu që si ka qenë familja jote me këtë vendim të ndim pro apo kundër? Shumë të lumtur realist. Babi e pëlqen sportin në përgjithësi. Halla ka qenë sportiste nga ana tjetër, jo qitë se ka qenë atlete, po që sportin e kanë qejf si familje. Sa vite ke që merresh me qitje? Kam 5 vjet. Mirë, besoj ndër këto 5 vite ke marr pjesë në shumë gara. Na numëro disa prej tyre dhe disa nga çmimet që ke fituar. Dhe sigurisht të thotshmin që ishte më i madhi. Po, në fakt, normalisht, qitja ka kalendarin e garave dhe unë ka marrë pjesë të të gjitha garat. Vitet e fundit kam fituar diku të, mund të them, mbi 10 çmime të para. Po, rekordi im personale dhe tani për momentin në Shqipëri është 574 pik. Dhe je vetme që e ke arritur këtë. Në Shqipëri, po. Si unë ndjeve që e more këtë çmime? Prisje që do dilje kaq mirë? Në fillim të garës, jo, po qitja përveç se është edhe sporti i emocionave. Më ndin që arin qlirojës, okej, okay, thua, sot ishte një garë që e shijova shumë. Sa zgjati gara? Një orë gjysmë, është një orë gjysmë dhe ka 60 gjuajtje. Mirë, po ti sa e stërvitur për këtë gare? Të është dashur të bësh për dit, disa orë në dit? Realisht tre herë në javë, sepse disa orë tre herë në javë këto javë, sepse më shumë është edhe mbi lodhje, edhe pa mundur bërë angazhimet e punës. Kristina, ti e bërë, i penduar ndë njëherë që i ke hyrë sportit të qitjes? Jo, asë njëherë. Të ndroj me një sport tjetër? Jo. Mirë, të rego për planet e dua të sarnë, mes ke ndo një garë ku të qojmë të shpeti? Nuk dua të them tani, po ndoshta po. Mirë, okej. Të them sepse akoma nuk ka gjithë të sigur, po ndoshta po ka pranvera. Mirë, ne të urojmë shumë sukses edhe po e pate. Faleminderit. Qitjes dhe unë ka marrë njëri unë ideal që do nga të regoj për këtë. Shpikërish, presidenti Federatës Shqiptare të qitjes, zoti Stefan Rufa. Përshëndetje, zoti Stefan. Përshëndetje. Tani unë duha tani sim pak me një historik që kur të nga të regosh pak si ka lindur qitja edhe të kthehet në një sport këtu në Shqipëri. Federata e qitjes është një nga federatat më të vjetër në Shqipëri, daton themelimi i kësaj federate nga viti 46. Janë zhvillu shumë aktivitete qitje në Shqipëri në atë kohë. Deri në vitet 90 kanë qenë shumë intensive. Ne kemi pas kampion Evrope, kampion Ballkani, nën kampion Evrope me rezultate shumë të larta, duke i ofruar edhe rekorde ndërkombëtare. Ne kemi pas 26 poligone funksionant në të gjithë Shqipërinë, pothuajse çdo qytet në Shqipëri ka pas poligonin e vet. Tani sa kanë mbetur? Tashti në Tiranë ka ngel një poligon që është poligoni i studentëve. Një modest kështu. Është modest ju e pat vet, një tjetër më modest, shumë më pak modest është në Elbasan, që ka nevojë për shumë investime. Kemi lajme të mira, është hap një poligon ajri në Vlorë, pavarësisht se i vogël, po me kushte shumë të mira. Gjithashtu edhe Bashkia e Tiranës ka investuar për një poligon në kombinat, që ka qenë dikur poligoni i Dajtit, po e riparojnë. Besoj se vitin tjetër do kemi gara në poligon. Ka ndonjë kriter të caktuar për të bërë një qitës i mirë? Ndonjë talent shenjestre të fshehur apo mjafton me stërvitje arrit? Të gjithë duhet ta provojnë. Mund të jenë talente të gjithë. Pazhvulluar. Pazhvulluar. Duhet ta provojnë aty, kanë shenjë, kanë shenjë. Kanë durim, s'kanë durim. Tani unë jam kurioze pak për këto armët, se në fakt nuk dukeshin si armë të vërteta, si funksionojnë ato, si janë të mbushura. Si ato janë armë pneumatike, janë armë me presion ajri, që ka një bombë ajri që karikohet, edhe gjujmë, ne i themi saqme, jashtë i qyri një diambula. Ato si thumbat vokla që janë vënd plumbave. Ne me ato gjujmë. Tani pikët si logaritën, se unë pashë gjithë merë një shenjestër një kuadrat vogël, pikët llogaritën në mënyrë elektronike, nuk preken figurat me dorë, futen në aparatin elektronik dhe nxjerr rezultatin. Sa të rrezikshme mund të jenë këto armë, krahasim dhe me armët të vërteta? Të rrezikshme për jetën nuk janë, por dëme shkaktojnë, dëme fizike. Po, a janë kushtueshme si armë? Sa mund të kushtojë një armë? Një armë minimumi nga këto fillon me 1000 euro plus dogana, edhe po, të qitë që marrin pjesë këtu, armën duhet ta kenë vetë personale apo jo mundson federata edhe kushtet tilla janë të hequra?
Tashi këtu nuk ka një rregull, federata ka mundsu, kemi blerë shumë armë dhe shumica e sportistëve kanë armët e federatës, ka dhe sportistë që kanë blerë armët vetë. Si është pjesëmarrja meshkuj femra? Ka femra që duan të bëjnë qice? Ka, ne kemi akoma dhe femra veterane që garojnë, themi Eda Shyti, kemi Mariana Matën që janë qicit të parë në ndjetës, që kanë të njerë Diana Matën, vazhdojnë shpresa Kotri, ashtu kemi edhe qicit të reja që sot në duroj një rekord kombëtar me rezultat shumë të mirë në qitin me pushk. Si kategorizohen këto? Ka qitje me pistolet, qitje me pushk, si janë kategori? Kemi gjithsej 4 disiplina që janë pushk dhe pistolet për meshkuj dhe pushk dhe pistolet për femra. Tani, për të marrë pjesë këto disiplina, duhet t'i kalosh hap pas hapja, apo mjafton të zgjedhësh ku do të bësh një qitje si mirë? Zgjedh ku do, ose shefi dhe specialisti, do më thonë trajneri, ku mund t'japësh më shumë pistolet apo pushk. Ju bëni shumë kompeticione brenda vendit dhe jashtë vendit? Brenda vendit bëjmë, kemi kalendarin që sot është gara fundit e kalendarit që plotësohet me fjalë rreth 8 gara në vit. Ndërsa jashtë shtetit pastaj si mas mundësive financiare. Gara ka gjithmonë, janë gjithë gara kualifikuese për olimpiad, ka kupa bote, kampionat botëror, kampionat evropian e me radhë. Si funksionon stërvitja këtu? Qicit kanë një trajner apo stërviten individualisht? Jo, qicit kanë trajner dhe kanë planin individual stërvitjes. E cilat janë disa nga kriteret bazë për qenë një qitës i mirë? Të më thënë ju pra, si keni këto regullat, mbani frymën? Pra frymën do mbajt, më në ratë parë është durimi, se duhet, me një fishek duhet të provoj qëllon edhe 5 herë, edhe 10 herë të provoj që të gjujtë, se mund mos i vi që të marri 10, aty ku i pëlqenë gjithë qitë si të shkoj. Duhet të ketë durimin, tjetë edhe i fortë fizikisht, se ka dhe lodhe fizike, se është gara zjatë një orë i gjysëm, do rinë këmë, do ngrej pistoletën, është rreth 200 gram, 1 kg 300 gram pistoleta. Gara është me pjesë, si ndani ju, do të thonë pushimet? Jo, gara nuk është me pjesë, gara fillon gara 1 orë e gjysë edhe mbaron pas 1 orë e gjysë. Edhe si shpallet fituesi, ai që ka shënuar më shumë në zemër? Po. Zemra është dieta. Tani keni ndonjë aktivitet që më përgatiteni tani afër? Tashi ne jemi duke zhvilluar një aktivitet në këtë moment që po flasim, është një aktivitet i përbashkët që organizojmë me Federatën e Shenjtarisë të Kosovës. Është një aktivitet i përvitshëm që ne e bëjmë në Ndorë, rreth datës 17, 20, 25 në Ndorë. Është për festat. Është për festat që është Kupa e Pavarësisë që ne. Gjithashtu shkojmë pastaj në Shkurt në Kosovë, në Prishtinë që bëjmë garën e Pavarësisë Kosovës. Si është pjesëmarrja në këto të tilla evente? A ka shumë pjesëmarrës? Ka, sot mund të themi që është një rekord pjesëmarrësh, janë 48 garus. Tani me qënë se aktiviteti është bashkë me vlezre ta nga Kosova, unë ka marrë këtu presidentin e Federatës së Qitjes së Kosovës, Zotin Gzim Hazroli, përshëndetje. Përshëndetje. Unë në kuriositetin për qitje në Shqipëri e shuaj, tak që të dua di pak si ka hyrë sporti i qitjes në Kosovë. Faleminderit shumë. Para se të filloj me historikën pak për sportin e qitjes në Kosovë, dua ta përplotsoj atë që tha, do të thotë jo vetëm me vlezër, po edhe me motra nga Kosova. Po, se ka dhe vajza që. Historiku i qitjes në Kosovë daton shumë herët. Si që tha edhe presidenti Rufo, sporti qitjes është ndër sportet më të vjetra që ekziston, qitje olimpike. Duket si një sport luftë, në fakt. Të them sinqerisht, sporti qitjes daton nga historiku i mbijetesës, do të thotë njerëz në kohërat e lashta kanë siguruar mbijetesën ose ushqimin nga qitja. Dhe nga ty fillon faktikisht që edhe zhvillohet si sport, dhe është ndër 7 sportet më të vjetra që ekziston si sport olimpik. Dhe në këtë aspekt në Kosovë daton shumë herët. Në fakt, poligoni i parë është ngritë në Prishtinë në 1928. Dhe nga të herë faktikisht kemi pas një historik bujshëm të zhvillimit sportit qytetarisë, po pa diskutim që lufta dytë botënore ka ndru pak kohën e angazhimit, është ndërprerë si sport dhe përsëri ka fillu pas lufta dytë botënore në 1926. Por në Kosovë, në aspektin e asaj ka pas ndryshim nga zhvillimi i sportit qitjes për shkak që ne kemi qenë të thotë në Jugoslavi dhe Jugoslavia nuk ka dashur shumë që shqiptarë të merren me këtë sport. Dhe jo vetëm me këtë sport, po me asnjë sport tjetër në fakt. Po ky ka qenë sport i ndihshëm që mos lejoi faktikisht që shqiptarët të përgatiten faktikisht ose të jenë të gatshëm me një moment saktum që të luftojnë. Por gjithsesi ka pas një zhvillim të jashtëzakonshëm në vitet 70 dhe kemi pas shumë kampion.
edhe në ish Jugoslavi, faktikisht, po edhe në Evropë dhe në garat mesatare. Po ditë sotshme si është? Shuar disia apo vazhdon dhe po ecën përpara? Këtë deshat ju them, gjeshmëria e këtij sporti ka rënë vitet 80-a, kur kanë filluar faktikisht rezhimi i atëshëm, kanë mbledhur gjithë arsenalin e armëve. Dhe nuk është leju që trit merren me sportin e qitjes. Dhe kemi pas një stagnim ose një rami ose një shkputje të gjeneratave. Dhe përsëri pas luftës në Kosovë kemi filluar me aktivitetin e sportit të qitjes. Dhe sot mund të them që kemi mbri ose kemi bërë hapa të jashtëzakonshëm që t'ia përafrohemi cilësinë që ka qenë më herë. Si është raporti i Kosovës dhe Shqipërisë? Kush janë qitësit më të mirë? Raporti i herë është shumë i mirë. Do të thotë me të vërtetë kemi gara që bëjmë në aspektin vllazëror, që mos tentojmë ta mujmë njëri tjetrin, po tentojmë që të bëjmë një gar ose një konkurrencë të mirë fillë sportive, që të nxjerrim nga rrugës faktikisht për lojrat që mbahen në Evropë dhe në botë. Besoj dhe të marrim shembull nga njëri tjetri. Po diskutojmë. Se jemi një familje. Një çështje duhet ta përmend që qitja në Shqipëri ka një traditë jashtëzakonshme. Atë që nuk e tha presidenti Rufa, duhet ta them unë, që sporti qitjes ka qenë krenaria e sportit shqiptar. Dhe ka pas atë shumë cilësi gjatë viteve deri në vitet 90-ta, që mund të jemi krenar me atë. Për të nxjerrë qica me cilësi, duhet investohet shumë. Është një sport, do të thotë, që don edhe shumë punë, por është një sport faktikisht që don edhe shumë investim. Nuk është një sport, do të thotë, me një rekuizit që bledh 10 euro apo 20 euro. Është një sport, do të thotë, që kërkon armën e cilësisë, do të thotë, që gjujnë edhe qicat në Evropë ose në botë. Dhe për të mësuar cilësi ose rezultate të mira, duhet t'i afrosh edhe rekwizitat ose mundësitë faktikisht që janë barabar. Si është pjesëmarrja në Kosovë? Ka më shumë qica meshkuj apo femra, se duket në fakt si një sport mashkullor? Atë ju them sinqerisht, kemi varet e tëra nga iniciativat që merren, edhe nga mesit ku jetojnë, po edhe nga trajnerët, po gjithsesi që mund të themi që është një barazpeshim vajza dhe djemë që merren me këtë sport. Dhe te aspekti i cilësisë mund të them që vajzat prin edhe në Shqipëri në aspektin e rezultateve. Janë më të prirura për të bërë qitse. Nuk mund të them që janë më të prirura, por ndoshta janë më serioze në aspektin e marrjes me këtë sport ose investojnë më shumë ose thjesht edhe e duan më shumë këtë sport. Dhe në aspektin e asaj që thjesht cilësia arrihet me shumë mund dhe përmes viteve të vazhdueshme që shërbiten, sepse ka shumë tri edhe treja që mendojnë që për 2 javë ose për 1 muaj tentojnë të marrin rezultat, por kjo nuk bëhet. Po në fakt sa duhet për të marrë një rezultat mirë, sa kohë duhet? Nuk ka një studim që mund thuhet janë 3 vite apo 4 vite për të arritur rezultatin. E tëra është, do të thotë, që janë shumë kritere që ndikojnë. Është definitivisht talenti lindur. Është puna, sigurisht. Puna që bëhet me ekspert, faktikisht, patjetër që duhet të jetë një trajner që e përcjell dhe e stimulon garusin ose nuk e lejon faktikisht të merret me shërbime thjesht jo të planifikuara mirë. Dhe duhet pa diskutim që t'jenë ato që thamë rekwizitat ose mundësit faktikisht që t'arijet kështë. Tani para si shkonin në qitje ju, bënin në një nxemje fizike të muskujve dhe cilët muskuj stërvisni kryesisht? Janë gjitha. Ata që nuk e njohin sportin e qitjes, definitivisht shumë herën e ndëgjojmë që e neglizhojmë. Po qa qitje, mere pushken dhe gjuje shenë faktikisht, e ke synin e mirë dhe gjunë, jo nuk bëhet ashtu. Ose ke dikoj natë dhe... Vetëm një shemull t'ju jap ose një informacion, garen që zgjatë më shumë ti që është mbi 5 orë, e quim në 3 pozicion, thjesht pozicionin gjuj, shtrirë dhe në kamp, zgjatë mbi 5 orë dhe humbën 5-7 kg peshë trupore. Nuk humbën asë në futbol, asë në sport dhe tjera. Dhe thot është një garë që kërkon përgatitje fizike të jashtëzakonshme, përgatitje mentale dhe përgatitje faktikisht profesionale. Mirë, zotë Eksim, para se t'ju falenderoj që ishit këtu me ne, unë dua të di nëse keni një mesazh për gjithë të rinj që janë të pasionuar pas këtij sporti. Dua të përcjell përmes juve falënderit shumë për kohën që na dhatë. Dua të përcjell përmes juve te rinia edhe në Kosovë dhe në Shqipëri që e para që përmes qitjes ata do të arrijnë një cilësi të jashtëzakonshëm asaj që të koncentrohen në jetë dhe din faktikisht kanë fokus diçka dhe të arrin, do të thotë, sepse qitja mundson. Harxhohet energjia negative shumë, edhe ne si qytetarë kemi qef qitjen, pse gjuhën faktikisht pa planifikim ose atje ku s'duhet gjuhet në përdasma dhe ahenxhe. Pra ju jashtë sportit nuk jeni të dhunshëm dhe nuk e përdorni as pak të veti tuaj jashtë sportit. Ju them sigurisht të ndalohet kjo punë, edhe për ata i përgatisin trit, po edhe është një veti tjetër që siç e dim edhe nga konfliktet e fundit në rajon, ne kemi shumë armë pa le, ose shumë armë që kanë mbetë faktikisht në vende ku s'duhet me qenë, dhe trit kur hasin
në kontakt me armën, nëse nuk dinë ta përdorin, ata dëmtojnë veten më së pari, ose para është që rrezikojnë veten dhe ambientin ku jetojnë. Dhe përmes shitjes edukohen që arma është rrezik nëse nuk mirë përdoret ose nuk përdoret si duhet, dhe mësohen që në momentin që janë në kontakt me armën, faktikisht ta sigurojnë veten dhe ambientin, ose nëse vjen momenti ta përdorin armën, dinë si ta përdorin. Zotë, shumë faleminderit që ishit me ne dhe suksese në garë. Faleminderit.